Në burg a. Po unë nuk jam si ti me lon vllavin në burg. Unë shtaj kam me shku edhe kam me nxjerr këtë fajin, unë kam me marrë për mi veti. Mo, mo, dull vlla të poqa se si je ti për aty, dullo. Pa vlla, pa ve se burgi për burra, o dost. Me di se të dy djemt rrinë n'burg. Unë bile krenona. Se s'kam djem lingura, po kam djem burra. O ti me kon babë hakikat, nuk i kishe lënë djemt e tu me punu të lifar pune. Mos e nejna të burgjave, a më vesh? Po, po, po. Po, e më tonën, më shele pak bërëm një 15 minuta që ti. Kalca pësër, po më marakëm, pse, ku pshi. Pa lebe, bo, mos bana i gore me nipin tanë. Pa ku është avokatja për tanë, po është do? Ti e di çfarë është ky nipi? Sa met mo? E pse? Pse? Çka ka djali? Zaif është. Ama faqet e kuqe i ka si madh. Inshallah, këtë ka një ka një të rani që. Se e lypi këta hash kanë të lavergjit që kanë këta. Pse çka u bo? Mëse i ka bo vaki diçka e nisit helbet. Po mshel isht. Po po dhe ne e dim se mshel është. E pse s'më ka thënë që jam mshel e munove dera që shkova. Nëse në të ishash me më të mirë, para këtëve dhe me ke mërzitshme pse s'më kanë pranu. Una, kur heq, le ta din që du me të pas gjithë afër vetit, e ju nëpër burgje. Ma paç hatrin pak, posh iskën mos shko, se veç telashe më qel mue. Ah, dhe ish bre, pasi së më gajtje bile pak. Uf. Do të me kallzu advokatës këtë muhabet, edhe me nënshkrujt, edhe me lishu djalin. E, çka si ta shtën, het? Çka? Qysh more? Çka edhe një çka po ti? Qysh i pëshë shësëjnë për prenisin? Edhe shti çka? Çka me lishu? Sa di ti në i sen ma shumë? Jo, jo. Avokatja më tha, më tha mos me ditun. Qysh be Dritan, ti e din edhe ka thonë që mos me dita? Po dhe, Jo, ata menojshin për me lënë kaucionin në shtet e tani për me të nxjerr ty. Po, është zotin kush më shumë, kush më nuk e më shumë? Baba yt mas shumë ti ka menu për ty. Edhe mas shumë ti e mërzit ai. Dulla? Po edhe Dulla, po s'është që të ka përkrah edhe shumë. Aja! Vrajte, ve! O, se di bre kush, veç më kanë tërbollu. Të ka të prej gëzimit, a? Pa të fikti me këtë qështu e gjeta kur erdha që ka djali. Dulla, oh, djali jam, oh, Ferdi baba? Ko, pas ka lujt, djali jam. Valla, pas ka lujt. Unë ja të rëtë të rëzita një pullës, që e kështë pas taksirat Dulla. Po, po bile tri ditëve problem, pa fesot me këtë të nurës. Pa për ditën e dëna me shku mi u kërku fali atyne. Dulla, qysh ndodhi be vlla rasti? Kush ta boni? Pse kanë? Kush të plagosi, djali jam? A, se di. Veç, sa dola tanë këtër, mi shkipën dritat. Po dull. Çka ndodhi be se na ke bo maraket be vëllai. S'e di be dhëndër, s'e di. Veç ishalla në evladin e vet e shof ma zi bile. Ma baci Nur mos nem se nashta s'e ka pas qëllimisht. Qysh bre Arton thu s'e ka pas qëllimisht? Qysh thu s'e ka pas qëllimisht be? Njeri edhe në pika do me shku me lyt s'munet me terezitën qash në kokë të kresë e ka rrok njerin. Po be. Po, atë më dhimt kryja, alo, tërë jam të pa. Po dull, baci Nur a ka mujt be me kon naj sorrë naj sen e ka kop naj guri, Po jo. a naj shqiponjë pej nalti e ka lëshu. Jo bre, jo bre dhëndër, kjo veç dorë njeri asht, nga mue. Ishalla qysh ma keq ja pashmi n'evladin e vet. Çka ma keq o zot nifi për evladin e vet. Ishalla, ashtu, bile, bile, ishalla zoti dhe Dilber ja ban. Mo mi ba, mone be mek mos nemi se nashta nuk, nuk e ka pas qëllimisht e gjyna, mos jeni në gjyna, mos paragjykoni pa e dit kush o. Pse ti, a pe di që po thu mosni, mosni. Hë, Ha? bash bab. Bile më doket këto ke në bërë ati, veç kur më ra, mu shki me dritë s'maj men më. Po e për qata po foli se edhe bobës i ra një, po për na fok ai plisin se ka pos m'ja do për gjysë. Bele hala ma i madh i shkon. Qysh be edhe babën tana? Mos e kanë gjitë me voje babën tanë. Po që besa edhe babën tem, jo voje po guri na. Këto puna ka ka dikush i afërm, ngat, ha. Edhe bile, më doket më sa dritoni. Jo, jo, dritoni bile kish pos qef dekt me po dullën. Dritoni po thuj e ka po a? Që, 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 More, po si ko 5 minuta ketë dritoni të une. Edhe në veti tha, o dek dulla. Monika, shpejt me ju pa dritoni, shpejt! Çu, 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 shpejt me ju pa dritoni. A që e nune? Kadal, kadal, kadal e ti, kadal se varën ki masit. Kadal, muaj veçan se vojnë. Çu. A, rube. Që, që, që e biqim, e ngrejnë për hune këta të nurës, në rojt. Ej. Hajde, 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 bane i fort, bane i fort, hajde. Hajde, bane i fort. Jo, pa e zëmë. Po, pa e zëmë, pa e vrasë e lamë. Hej, ngani. Mas, të mi bese, valloj nashta nuk i ka faje dritoni. Mirë, be Arton. Ti vetë thave se Dritoni ka gisht këtë punë, se aj ta ka thonë lajmin se o dek dulla. Kush o dek mëne, gjallë mëne që, a, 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 a më shqipti, a? Mos të tot be, o Abdullah be, mirë be jeti gjallë je. Që me neve i, a i të na po. Po, o, Enesti, a i di që ajo është vëzhgusi kejt katunit. A i bon qëto lofe, ka e murë vesh a i pori? E kush e ka dhonë pra lajmin, edhe mu që ajo të më interesu, kush e ka dhonë lajmin aty? E u po shek vallohi. Qëri, qëri. Kuku gjallë mërë kaka. Më lje që dulla gjallë për. E atë e pas kanë shupi borgit. Qaj, qërë marrë të unë. Qërë më që shka para mas. Po i vallohi s'ka faj pa cita herë. Për me veqë. Shka si bojnë apet për mas tyne. Arton, shkojmë na edhe e shohim. Në të kallzon vetë be? Po një me kurve dole ti? Gje be, gje dola. Sa dola be Arton, alo hina në bërë po përshëndet me kërkon kur e shoh. Gjynaj shtrit. Që, kështu çka i kanë bu? E, o, Më fal. se- më, më, më se vra. Shka luve një me atje? Po Qysh kemi kalu be Arton? Si njeri pa faj që që që, që më shelet në burg. Për që ato që për dy javë ditë në liri jam. Çka më bu? S'ki çka bën, s'un hik edhe asaj. E provon ne. Ja, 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 ja. Zë taksirati ka një herë, po, shka ki me bo? Bile, bile vlla, E, Bile një me du me të kallzu diçka, nashta s'beson për dumën. Qëtu në qëtë ven, zhag e kom ngri me me nxe kom kthy te shpia të dosht. Se ka me dikana? Jo, më të dosht me ardh me hi në vend tonin, ty me të liru, ky me hi në burg. Ty, nashta duket e pabesushme, zhag e kom ngri. Abdullah, një me ki menu që këta? Ta të kallzoj, unë s'kam që unë s'fola, ki bile tha. Abi, qyre bile vije, kam ka krej Artoni zhag për ka shpia. E, e ne, kështu, shkojna bile e festojna këtë gëzim, e mos mirë me Dritonin. Po thua? Valla, mirë e ka. Bile ashtu ashtu kena vakt ne, mujna me shku qetër herë. Ama nuk e lajnë këtë punë pa e zbulu. Hajtë se zbulojmë punën, po shkojmë e festojmë. Ma si e ka, ka huna be më dole ai ai gëzim be. Se di be qysh pi burgi deri në shtëpi s'di qysh kom mrri. Hajde be, hajde, hajde shkojmë. Hajde se e vetë qafë një herë. Hajde, pak, pak, nuk, nuk është shumë. Kur gjo s'ki dlo? Je, pak, pak dlo. Po, veç vrim ta be. Hajde. Ah. Hajde nuse. Sot i kam të ditë jam në shpi. Masi edhe Enisi u kthyje, ta qesi një fli. Vëllai Bobi dhe mu më shkoi menja, jo për Enisin, po masi ka pshtu dhe Dulla. Ban, baba, ban. U, qa kom qef me pa tu qitë fli edhe one, shumë kom qef. Hajde nuse, hajde, hajde. Ama unë s'di, ju në veçranat muj me qitë. Qysh bre ti katunare s'din me qitë fli a? Qysh, ne me s'dim me qita? Ka dalë bre çka jeni të bo të madhe, te na gjithë nona jonë ka qitë, s'na ka munu neve kurrë. Marre valla. Unë e di bile renat me qitë, çka din ti? Çka janë me ato renat? E bollni mo, bollni hajde. Hajde bjere millin, unë kam me qitë qullin, kam me përzi. E qysh bre pej teje me hongër na a? Ani Bob, mos e përzi me lugë qullin, po përzie me dorë, ma natyrale del. Po, po more, po çfarë luge, ku e përzin dora, ha, luge. Me dorë ma mirë. Çka? Ja n'hongsha unë qaty, s'di ça m'koftë. Gishtat kemi lëpi bile. Ha, ha. Unë e kum ni që me mikser përzihet brumi, jo me dur. Jo brumi, po qulli. Çka përmeni miserin kjo? Mikser o Bob, nuk e di ti. Ku pe njoh me se, po meseri, a fund, fund ka të shka rri, pa di çfarë flije bre qëta ajo, bre, bre ndime ashtë ajo. Pa, që shka, kjo, kjo zati atë, si mikseri, si meseri, njaj zati edhe si thu, tahire, tafili përzi llafët, po, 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 hajde, hajde qomi e qesë e flijen pa fe. Ah, në, Artan, te shpia menjëherë me të pa. O, Bob, hin, hin, se tash vi une. Artan, në shpi thash me të pa, menjëherë. O, pa që të E, be se me neve është se, bile këtë në kallzu diçka shumë interesant. Po, rrebe, s'ki be naj qetër llaf ti, Po, be shka për të të që Ai, ti se se pasi nuk konë fëmi. Aha, s'pas kanë shuti, ha? E kanë, kanë e shpionove. O, gabim be pa që të më kishin marrë në ato, pse më kanë pa të ne gjithmonë me iskën edhe, kanë menu se dhe unë kam diçka kum përzi me ta. Artan, në shpi me të pa. He, heca unë se thu të që s'ki tjetër llaf ti, veç e ke kallë që ta është ketë. Leve. Hajde be se nimi ma vonë apet. Abat, ha, të dim ta, pi dillit. Në lë, në lë. Jo, be, s'ki, se të u ka nalë mu. Hajde. E ti, pse rri me ato? A për nga temi më këtë? Po jo, bre, Bob, unë rri me ta veç mos me këri ty. Se me hesap e kishin marrë vesh që ti dullës me guri. Pse nuk erdhën? Ti paloj një ka një, ti bëj rreshtë aty. Ha, trimi që je ti. E dina për ty, e dina. O, pis, pse u shkon mas tine? Pse? A të pagojnë? Çka o puna, të fto? Oj, murra, pak, m'jav hu pak, mos me marrë vesh për ty, se e i qova në thonë të poshtë tash, jo Dritoni, jo ai, jo ky. Mos me të hetu ty se dulla na kish po, neve na bërë. Po, me të nëse, pse, atë na lume ku më në, në bërë te mos dalë? More, a je tu marrë vesh, o bob, je konë tu mytë njerin, dy gisht ju kish qo kryet, qe, qe kaq? Ani, ani çka? Ato thëshin gjithmonë, dulla është krye fort. E duron, duron, e krye të ti. U, s'mushesh me men ti, jo, ja. Aj, bajtë, më mësëm shërdha. Çka jenë tu bo këto be? Pse në mjellë? Aha. Po, a thove ti bub që na bërtem se nuk përzihet kërkush? Edhe atyne, S'mujna me ju përzi, çka dojnë le të bojnë? Po, diçka më janë të gëzushëm, festojnë diçka, gëzim kanë. Po, shyqyr be që janë gëzushëm, po festojnë ashtë për Enisin që u kthy. A e pa, a e pa si u prek ke Iska majmuni, e krejt, krejt, krejt ja kam palu Iskës. Ej, bo, vallaj mo, s'un jam tu duru, boll mo. Ah, po, u shnosha, be. Ha bre babës, a se za të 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 dritonin a? Po jo be babë, si si aty. Ku e di ku ka shku? Pse be i kini hik ti zametin këtë nxehtë? Ha? Kush ju ka çu be këtë nxehtë? Po baba, fest be kemi be, tu di gjenë baba i kam këtu bre. Ti bëne për dullën e kum qitë. Shyqyr që u liru dulli jem. Pse ti flijeni ti mua? Po jo bre baba, shka na duhen dy. Po e thove be ti, ti për mu se gëzu shumë je, Eli po thot për, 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 për dullën, a mos, edhe kush i ato i thira? Ka me me thirë. Ba, ta ine me thirë së tema, po jo me i këto rejna. Unë e baba e thiri për inati e thiri. Jo që i kam plas. Gjine që unë s'më më për krejt hyzmat, për gjitha ta njerëz. Po une, për që të thëmë, hiq kërkan. Unë menova se e ki inati ti Tahirin, po ti po të dhim ka gruja bre. E pes bre. Dulla, po shkon ve abjes me ble ni patlixhan, ni spec djegës, ha? A në be shkoj? Krejt i kena, s'ko nevojë më qo. A, po mirë. Me valla, a ka djegësa? Po, krejt po. Je, babë, duhet, se në shpjen thatë kur me këtë. Tahir, qështu, të pres. Anite! Po, po, po pse më re lu qaq? Po jo more baba s'jam tu e lut, po. Në baba, Tre muj dit kam ja përmen flinjë që ka hongër te unë. Edhe nderën e bëjni, e bëjni për me e përmen. A ka gjak? Po po mirë që ja përmenin, se e ka bo punë nëj për me përmen qështu. Hajde bi, qëtjeri. E, a u bon, është, është hazër për me unë. Ka dal bebi sabër, e, bon, bon, ka dal. Uf, ti shkon dhe vakti dhe pak në bostan të kishmi prej. A, ba, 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 ba. O, këtë ka dashtë gjithë të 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 shpja mërë që ma gjenak me dala, la, la, dhe ma ati të dhe Ej, ej, ej. E sa, o, ka dalë, ka dalë zë më mite. O. Që i dishtri, që të Po nëse qeve nuse ku kja, pa qarë që ka meta ja? Që me që ti? Që të po duhene? Po ha, që? Dhe e marrë njërit punë edhe fli, bënë edhe i fot. Po leje me vlla dhe ti, haj, ha, me gra mirë. Për inat të bo vlla, kështu gjithë ato i ka vend këto vetëm ma prish rahat luk. Marrë mos i fot, se e punë ka, se të më së fatë. Tamam, tamam. A ka gjak të kryja, me? Jo, be mos e kemi sa ka gjak, ka gjak. Eh? A shkon me blen një sok zi? A, A? të, të zadruga, atje poshtë. A shkon? Shkoj be? Qysh be pi thu njeri që kam ra kryt ashtu? Shko ti? S'po shkon? Jo, ba, do se di njerëzit sa kom dala, jo shko ti. Hajde, hajde ti, puno. So puna jote, edhe me qu vllamin tem me qojnë. Je, je. Po dhe burrin tem me që. Na thirri ki pisi për fli ishin të qitun. Kush be këta të Nurës, a? More vetë Nura i kishte ra zdru dur deri në bril aty në brum. Qysh be Nura i kish rros dur të pos granim në shpi, a? E bon të mirë bre pisi. Edhe i ri kur ishte, nënës vet ja bënte vetë punët. Nime, sot pe marr vesh këtë farë punë unë. Eh, na thirri edhe neve të shkojmë po. Po, apo, apo shkojmë, bro? Po thujo bile një herë jo, për mirë. Po na shefin. Vetë ti më thove na thirri. Edhe, po takona që shpeshe, po takona. Po, më kanët për flinë. Ama jo ato të shoh. Po ani de, a të kanë thirrë një me atë? Po dhe po, vetë, vetë Nura më tha. Ani bo, çu, çu bro shko masi e ki merak, hajt. Jo, nuk bon ashtu. Shko ti e thuj, na jepni një copë, se e kam merak. Po, mos gabo t'i thush për mu. Ja, me ja. Kishe për veti unë me lyp, apo? Po, çka ka të keq aty? Thuju pak. Veç sa ta qes mallën e flinë, se s'jam zor të flinë. Pa ja be bo, mos ban hajgare, po çu, çu shkojmë bashkë, masi na ka thirrë, hajde. Ah, pis bre. Po, shko ti, ato të presin, e të thonë, shko merre babën tënd. Pse e keni, e ke lanë vetë? Edhe ti, kishe vjen me zor të merr mu. Po i ty be, s'ka njeri që të zbut ty, po... Çu, hajde shkojna bashkë, se s'ka marre te buka, hajde! Oh, era s'më del pi hunde, hala qullin me kase s'e ke pis. Ani, ani bob, çu, çu hajde shkojme, po vi edhe unë se, edhe pse mu s'më ka thirrë kërkush. Ti me të lanë aty, Zë gjumi be bir. Hajde. Hajde. Ti thonë shkaj të bove ti këto? Po, e, bazën e kum ba qëtonë, mo. Qëtu rri mua? Po, po te? A si e borga, ka që pi burgë ta? Dje më shlumë, be. Dje më shlumë. Që ka të re? Ja, sa Qysh jeni? Mirë, krejt. Unë e qëto. Po, zotin. Po, ja, u këna u që qëto, se më tjerë atje. Po një me du me të vej driton. E, avokatja, o ka të anë, ka marrë pare për ty, më nxjerr pi burgit. Marre be driton be, marre be driton be, duhet me tarë be. Halo, pa e bon 24 orë unë në liri, ti me ma përmen, borxhin mu, a se meritojnë me me shiju lirinë, a? Jo, jo, jo që po du më ta përmen, po... Ti është më të kallëzu që edhe unë kum kontribu për ty. Bile ajo avokatja tha, kur der ta nisi, tha, Ti kthen ai. A ki dyshim të une? Jo. A ki dyshim të une, ama? Pse be driton me njerë me përmen be? Pse be ma, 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 ma ban ditën zi be ma ban? A dhe be sa me gëzim unë të të lypë ka mos ti e keshte qajtor jam shel bile, erdha për me, me të respektu edhe me të falenderu. Freme. Jo, faleminderit, po, faleminderit. Po ngo driton. A ki gishti në plagosjen e Dullës që ndodhi ajo? Ama drejt me më kallëzu. Drejt me më kallëzu se edhe në kam vakt se janë të më prit fli me hongër. E ke bo ti, kallëzo, jem njerëzve, ndoshta ta fali. Ja, ja. Gajnis, për ta qesë një cigare. A, ja be lorë, s'pje, ja. Marlboro, si në ndroj. S'më si s'qesa e gjujte. Nga, po që unë e gisht, në qëtë punë, kur të zipi mos o kajf pe gurbeti. Tamam, Unë veç dashta me ditë. Ja. Ma mirë tash sigurona. 100%. Ej, me me, çka të të prit me hongër? Fli, be. Fli janë të qitë të Kuk, bash goja e langë po më shkën. Qisa erdha prej Gjermanisë. Kush nuk më thirri në fli. Fort marak e kam, bre. Me sa që kështu e dhe. Po për zotin e ki merak, a? Unë të, pa e, kush se ka marak i dik në una e bo, po. Po për zotin. Fort ka marak. Hajde hajmë të unë. Për me kija? Po shos njerë folin burrat, aty, unë, unë jam e nis. Hajde. Hej, Enes, fol të këpshin porët. Nein! Nera o ma e madhe se parja. Nera bërnia. A ka Po, që si burra be i vinë këti venive. Që si burra be i vinë këti venive. Pashta zotin po. Letër po është ajo? Shka në jenë. Qu. Qu, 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 qu. Hajde. Po, biznesmen jam be. 4.000 marka një fëmija pagu. E, e, marka s'kam, po, O, jo, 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 po mënej, s'pas të nej, nej pare tim, nej jogurt me marrë be. A mos gjini be të marrë me një, dy, tre jogurta me veti? Valla, marka s'kam, po do dinari kam. Po hajde be sa, sa, sa të marrë me një jogurt, se pë, pas na rrugë ketë me marrë me veti, po. Jo, flitë që pas me më këne. Hajde Tahir, bujrun. Hajde, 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 hajde. Hajde. Që të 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 sobës, të. Del gryt venit që aty. E, peshnia. Fati i madh, janë tanit, se për fli nuk kisha ardhë, se ne jemi shumë e miqë. Po, jo me flia. Po, po. Ashtu kështu boba si ka fort marak flinjat, po veç erdh. Deshte me na neru pak. Pse erdh? Me zdo nuk shkon. Po, e nisi ku është? Ktheje tash, se shkoj me çu do pore Dritonit. Po, po pse më keni hi në borë staj? Unë e dërë, u i pësha borë. Jo bre Tahir. S'kena borxh na po, ja kena ble një arë që e kishte afër sherit. Bleni, bleni. O, ju boftë mirë, bre. Hajde, shko Po, me jo, ki. po, mirë. Jep, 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 jep. Hajde, shko, shko me ki. Ai një sindi, vorra. Mirë se erdhët këto. Në thira me dullën se pela shitmi mos e ka me shku në pushim Gjermani. Në Alaman. Hajde Tahir, hajde nisja. Ja, ne ta dim bre, krejt bre se kam zemrën e madhe, jo sa një arë. Hajde, Tahir, nisja, hajde Jam shumë me fli unë. Hajde, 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 hajde. Hajde, nisja të hapë, hajde, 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 hajde. Hajde. Valla, na ka kënaqë, bre. Luse, lumshin dort, se pas ke bo, kajma. Lumshin dort. Ju boftë mirë. Brum, Ha, Tahir, qysh të duk? brum, nuk kem mish me bëtë madhe qasë. Pa, tash be babë se tërë kësë edhe mirë mi bo stadiki. Ja, vallo, e mirë i shkon. Mu më për veti më ka knaq. Valla, hangra po, qull, e qulli pa gjë ditë, frikëm se dhe sëmurje. E nga bre Tahir, u sëmofsh e kur mos u shnofsh. Bob, qu hecmi se e ki vaktin që tash kokrat mi morë. Hajde. Vallo, Arton, cu, e bja që të hapa se... Po, po, po. Mos me sharu edhe najsen ma shumë, a mojm, as mojm me duru. Po, valla, po. More, Vorra u qova dhe nizë, Rime? I rash pishman. Rime? do kë ka qajturja me qaja me... Hajde, hajde. Hajde, mirë ditë që e falë. Shko. Çaj kemi edhe në shpina. Avokote duku, pim në i kofe. Pa, thash be babë më sa tërë, be. Vetëm vetëm më kënas me gruën këtë me hangër fli, bashkë, i kështu në thirë Tahiri. Hajde, be. Ej, ej, se ma patë taltanit bre gruan. S'ko lidhje vlera, o Bob. E, Ko lidhje dashnia sinqert. As Romeo e Gjileta s'janë dashtë qështu si këta dy valla. Kush janë be cilit katon janë këto? Qysh mërë cilit katon? Po, ai që se do gruën e vetë, se do as koshia. Bëllni, bëllni më të bë për sot. Pse pja bani Driton, kur, kur shkoj? Po, na pe kemi në shpinë tonë çaj pime Po, dhe na. mirë keq, hajde, Po, pse e hajde, kom- hajde, pim çaj. Po, Pa na që sa kemi i kom çaj. pa ajrin në natibe? Ma të bëse, qaj, qaj Driton, a ka kontribue për mu për me dalë pi burgit? He. E të thash, mos më pik se zët vika të pisa. More, ti erdhe qëtu, edhe më thove, po ti e bone punën me shku te ta, se thove më ka mbet marak flinja. Ajde, çudi. Pis. Mos më çudit. A, a flinti ajo? More, çka pat flinja se për merake? Shumë, se brumi gjallë, hiq pa e ndrequn si duhet, e kanë bo flinë. Po dhe po, tash, masi e hjeke mollin e flinjes, a di qysh i bjen kjo? Kapërceva gardhin, pshursha kalin. Nura ka thanë për mu, ha? O, jo, o bob, ti je tu thonë, jo Nura. Unë s'e shajta kërkan, mos rrej, edhe kjo është ditë e fundit, edhe ma, kurrë nuk vi këta. Jo, holla ke shku si djali i mirë bile, ka dal dal. Ja, unë shkova t'i shoh, vetë pse janë të lumtur, se që ajo Mbreti, po, nga, kam me va prish shumë shpejt të la mu çka me bo. E nis tash ti je në liri, je liru veç a e din sa punë t'na kanë met në gjysë neve pa i kry. Çfarë punë be na kanë met në gjysë be? Po kujtoma në një se pasha zotin hiç ne. Krejt fshimi i kam. Qysh asnjë s'po të kujtohet a? Tjete, po be se te na për dit bon vaki nejsen, ku muj me i majt men krejt une? A të kujtohet rezultatet që i qumë për Dullën për me i bo, që i patëm qu? Po, nime edhe qysh, qysh dolën? Jo mirë. Po zotin, pse çka ka s'është jonja? Po deri sa shkum na në shera i pshtyme ata heri t'u tha. Tani edhe policia kur t'nalen, po i juvi o dal Dulla. A doli jonë? O shyqyr o zot, o Allah, o shyqyr, shyqyr zot. E po çka ka është, çka s'o mirë, çka thave s'o mirë puna? Në rezultate figurojke që baba yt i ka tre bubrek. Qysh be tre? Po de. Pa e kena ka dy krejt. Po atij i kanë dalë tre. O zot, o zot, e shti? E shti a ka me deka? Jo bre s'ka me dek ajo është pasuni. Çfarë pasuni baj, s'ka pare tepër, ka bubrek tepër. Po a din ti se 200.000 marka kushton me shit një bubrek. Çka je tu fol bre? Po de. Edhe a mundet me dek baba me bo me ja nxjerr njonin? Jo, se tre i ka, i ka dhe dy tjerë. A jeton me dyja? Po, se krejt njerëzit i kanë ka dy, ky i ka një tepër, tre. Po ja nxjerri njonin. E qysh ja mush menën? Qysh ja mushi menën? Po. Diqi marka. Hajde mrejnë edhe sheti. Hajde. Hajde, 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 hajde. hajde. E qashtu babës. Nga çka po them, mos e shti vetit siklet. Shko ka puna më shpesh. E lije bre grun në shpi bre, lije pak rahat, e ka me ju gjetë diçka gjithë këtë dashni çka e keni. Po, mirë që ka këtë këtë bashkë këtu. Po, hajde, hajde. Ai, valla dhe më pas lyp që shtë bashkë si shikon. Ka kris diçka me se, se sa e kërtu diçka ka ndodhë. Ku e din be ti, ku e din ti? Po mirë dhe se sa herë kur veç kështu, a je bashkë, atë e këtë, sa herë ndodhë diçka. Ka kris, hajde. E bre, mos më bëni bre merak. Sa mirë be kam kalu ditën sot. Shyqyr be babë që e ke kalu mirë ditën. Gëzohemi që e ke kalu mirë, po duhet mu pajtu me faktin, ne duhet mi pranu edhe të mirat edhe të këqijat, kështu e ka jeta, çka kemi bo. Analizat që i bënë për Dullën. Eh. U krye e punë, i joni. O shyqyr Allah e, po e kom dit bre, e kom dit baba bre se mu bre ka gajtë. Mirë puna, mirë puna. Baba e po. kam be, sultan be, altan baba. Po satelit e kija, e dina, kejt. Kejt, kejt është, kejt është. Po, Aha. është një sen që s'di qysh me ta thonë be babë, se jam mërzit edhe unë pak beso. Çka? Po çka Allah, fol, se janë sa mu drit mo. Fol. Me ti be babë diçka punë nuk janë. Eh. Valla po. Nuk ka të rrezik, nuk ka sen që nuk rregullohet, po aty babë më merr keq kur e mora vesh. S'uni ta mirë diçka. Po. Po fol be vlla. Babë mos e keni fol fol fol. Po hajde be vlla, hajde, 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 po sa do koft, hajde koft, hajde kallzo. Një gurin po brek ka dal, edhe i madh. Pa qare kanë thonë në operaci. Do mos do pa qare ki sa ma shpejt në operaci. Operaci, ja, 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 kor, kor, ja. Unë mirë në Po operaci. po baci Nur duhesh sa ma shpejt se tani infektohesh. T'ja të mi bo problem vetit ma shumë, a? Tu shkojna me njëherë, t'ja bëjmë në qarët atë që atë edhe, mos t'hup na kohë shumë. S'duhet me vonu këtë punë, sa ma shpejt duhet me shku me, me, me kry këtë punë se mund shme me na infektu edhe neve. Ja, bo, për me na infektu, shka me njëherë. Edhe shlirën vetin edhe neve. O, tutna bre, tutna, se boj, se boj, jo, jo. Duhesh me bon, duhesh me bon se kcena i gurit ta zënë e ka nasun derë dhe sujsun ki me derë. Mo bre. Po çka? Ti nuk i di be disa sene. E, e, kur me shku? E caktojmë terminin. Çfarë termini be? Termini, unë e paguj. Gjatë jetë kam e pagujtën për babë. Pa termin kam e si unë, hiq. Sa t'jetë kam e pagujtën, veç sa ma shpejt, sa ma shpejt, sa ma shpejt do të me, me, me nxjerrë çka ki tepër aty. Gurin. Po rri be babë. Hala be flija s'ka shku në vend be. Pse po ban pelim be? O, kam me të blej be ujtar, kam me blej të shku në tonë. Po. Veç mos vonomi. Veç mos vonomi, sa ma shpejt do të me shku. Se dhoni kam të ngajë qere të probleme. Po baba, veç kallzoni bre, a është rrezik, a pshtoj ajo? Mos po des elbete. Jo more, ki me jetu edhe ma shlirë bile. E. Po. S'kam kallzue. Ha. E kom ni be një rëndësi ashtë në medis. Më kontrolla se në s'ki bo, se di se çka ki. Ja, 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 ja. Veç e kom ni një rëndësi. E, pa e te po. Qe ku nuk kallzon edhe qe ku, ku, ku ven puna. Po ta di se po vjen deri këtu, deri në operacion. Enis, a s'bje dhe unë me juve? Ko ki me ardhën be ti? Kqyre nusja që na vet me met te shpia, a ven naj mysafir a gjina mas ne i mirret menja. A munesh me lon vet grujën? Ja. E? Dhe s'e lo vet ama, mërzitna dhe unë. Po rri bre Dull se unë e vi tani mbro me t'i jepi krejt informacionet. Tamam. Hajde Ali koft. Hajde shkojmë baba. Hajde. E, e, që kështu, hajde. Mere si, ke ko si. Hajde, bo, hajde, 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 hajde. Qe maca? Po, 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 po. Po, se she e mirë, kjo. E. Hajde, hajde. Nis, nga babës, prit qëto pak. Pse? Kam, kam pak punë. Ku të shku, do me hika? Jo, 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 jo. Pa mbeje? Jo, jo, valla bila, jo, jo, baba. Kthehena për 5 minuta, kthehena. Pritëm një qaty, pritëm një. Eh. Fol. Erdha dhe që pa më thirë, po. Allah ile, a je burrë i fortë, bre. Si kënë pa u nalë hiq. A më bën hallall? Pse? A je të shu katunin një të dalë? Ha? Katunin s'e lëshoj, po jam të shku në operaci. Se, a shumë smutje? Ha? Aty kur he, nuk e di njeri a del ajo. Mirë, bre Nur. Me ka të mirë mune, e shikust. Ha? Tahir, ishalla e kemi shnetin, se me u nalë na, jo. Po, ne të pëshojnë pak shikust edhe na. Nuro, për me e ke halal kat me kat. Deri në sezonin e re, e mos u në shka del. Edhe ju shikus, na i bani hallall. Ndoshta edhe na e kemi tepru, e pa dashje ju kemi prek ndonjë temë. Ah, Qo Nur. Hajde Tahir. Halal. Hajde hallall më bën edhe ti mu. Edhe shikut, halal na e bëni. Hallall na e bëni.